Një çështje tani që është diskutuar ditët e fundit është pensioni shumë i ulët në vendin tonë. I ngriti pensionin zoti Rama një 4000 lekë vjetra. U ngritën edhe pensionistët dolën aty poshtë dritares ti, gati qanin të shkretët. Janë shumë vogla. Shqipëria ka pensionet ndoshta më të vogla të gjithë rajone dhe më të vej, ndër më të veglit në dhe kryeministri Europë dhe mbit argumenti që parasysh i gjë ylli në 4 vitet e fundit rritja e çmimeve është e frikshme. Rritja e çmimeve është e frikshme. Mos harroni gjë, unë nuk i njoh fare zotrin që janë atje, po jam i sigurt që midis tyre mund të jenë njerëz që kanë dhënë jetën për këtë vend, që kanë punuar dekada të tëra, që janë rropatur në vitet e komunizmit pa ndonjë shpërblim të madh, se ti e di si ishin rrogat asaj kohe, mund të jenë njerëz të cilët janë krusur nga puna e rëndë që kanë bërë, po edhe sikur mos kanë bërë punë të rëndë, data që kanë bërë punë intelektuale, data që kanë qenë mësues, që kanë nxjerr breza të tërë, njerëzit sot paguhen në një mënyrë aspak dinjitoze për të jetuar në mënyrë dinjitoze. Pata kryeministin para një viti e gjysmë në studio, dhe me qënë se kisha pasur një shkëmbim me për çështjen e ilaçeve, ata një nga pensionistët aty, ajo në atë kohë para një viti e gjysmë kishte pensionin neto që mberte 76 milion lekë vjetra. Dhe unë mora 1.50 që, 1.20 që, 1.5 që dhe 1.000 lekë metalik dhe ja vura në tavolin kryeministrit dhe thash ky është pensioni zonjës atje përballë. Nga 76.000 lekë të vjetra, 60.000 duhet i paguaj ilaçe. Jeton dot me 16.000 lekë vjetra? A jeton dot me 16.000 lekë vjetra? Pa, jeton dot një ditë. Po atëherë si, 60.000 kishte ilaçe. Se kishte ilaçe nga ato që nuk rikursohen, se dizem, tani, unë nuk e di, shiko, unë nuk jam as financier, as kryeminister, e di që rritja e rrogave pensioneve nuk ka dukt për mjerëshëm, sepse nuk është investim që të kthehet dhe të arrit, e di edhe që kontributet dhe sigurime shoqërore ai po bërtet me të madhe, së fundmi mund të jenë një problem, për një gjë është, tani është evidente, me këto pensione, këta njerëz nuk mund të jetojnë jetë normale dhe dinjitoze. Nuk mund të jetojnë, të vërtetë. Edhe ju e dini këtë gjë. Jo, jo, sigurisht, po, kryeministri unë dhe pa këtu se e kuptoj që kanë të drejt këta 100% dhe, po ja odi fjallet të Sali Berishës, këtë të fajnë. Sali Berishë ata, kjeverin e Sali Berishës për 12 vjetësh, fati ka Sali Berishë ata dhe pastaj edhe bizneset që nuk deklarojnë pagat reale. Po, edhe kjo mund tjeti gjë, po, të pensionet dhe një, kjo është detyre shtetit, ti kapi. Në fakt, dikush tjetër bëndë një analizë që ishë, ekonomiste zonja shumë, dhe ka qenë detyra të rëndësishme, zvëns ministre, dhe ajo parat që argjohen për këto, s'kish lidhje fare me... Nuk e di këtë gjë, se nuk e unë, thashë, kjo është munges digniteti për këta njerës, është munges pa mundësi për tjetuar, se si zhidhët nuk di se nuk e njo, nuk jam ekonomist, nuk e di si funksionon shteti, mund të merë një zotin Angjeli këtu që njërë shumë mirë. Sa po folëm për gjithat para, jo zotin Angjeli, po... Forën për gjithet para për insinatorit që ati e për gjithet që nuk e kistojnë fare. Edhe mund të menin dhe këta të shkretetore, 10.000 lek, 30.000 lek, shumë, 20, 50. Tani, duket si kur qeveria e ka humbur sensin e realitetit, Felzi, dhe duket si kur shpak e shkëputur nga problemet e njerëzve, ti e një nga... Kjo është normal. ...gazetarët në të një orë të vendit, moderatorët e një orë shumë, dhe vërre këtë... Po tjetër. Ka humbur pak sensin. Shiko, sensin e humb çdo qeveri që rri shumë gjatë në pushtet. Çdo qeveri të. Patjetër, rotacioni është një mënyrë edhe kur vjen një parti që s'është aq e mirë sa ajo paraardhësia, rotacioni vetvete sjell një, sjell shpresë, sjell ndryshime. Kur në pushtet rri 12 vjet një parti, ka shanse të rri edhe 4 vite të tjera, me sa duket 16 vjet. Jo rastësisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës presidentët nuk lejojnë më shumë se 2 mandate. Dhe e dyta, nuk mund të flasim për shëmbullin Gjerman, se është sjellë vazhdimisht shëmbulli Gjerman. Në qofë se shtyemi në kote Adenauri, po. Por në qofë se ne vim kote sotme, qoftë Helmut Kohli, qoftë Angela Merkel, kam pasur qeveri koalicioni, zotëri Akipi. Angela Merkel ka bërë qeveri me SPD-n, nuk ka qeverisur e vetme. Ka qeverisur në i mandate vetme, ka qeverisur mandate tëra me SPD-n. Ka pasur zëvëns kancelar dhe minister të jashtëm, sekret... E themi Helmut Kohli, por a i ka qeverisur me... E themi Angela Merkel, por a i... Tjetër, kam pasur... Ka qeverisur me të tjerët. Po pa tjetër, edhe me... Në mos me CDU-ja vetë me CSU-n, pra kam pasur koalicione, nuk kanë qenë një forcë vetë me që i qeverisë vetë me. Pra në qofë se në marim qeverisën 2013-2017, me gjithë problematikën e të mërshme që ka, kishte një balanë, se ishte dhe LSI-ja dhe PS-ja. Apo jo? Kur gjdo gjë këthehet në një dorë, kërë që ne nuk mund cilim shëmbuj të jetë gjatësis politike, sepse janë shëmbuj me koalicione, pa logaritur që janë në kushtet e një funksionimit të shtetit, funksionimit gjukatave,
funcționimit të gjithë gjërave të tjera. Por ne po flasim për konkretisht, konkretisht kanë qenë koalicione. Po po e qartë, shumë e qartë. Pra, por këtu s'ka mendje për shembull, edhe për qeverisë pa tjetër, tjetër s'ka pasur një ide. Nuk besoj se do ketë nevojë për koalicion në Rama edhe në zgjedhje. Edhe në zgjedhje do të vinë. Domethënë do të qeverisë, gjitha shenjat janë që e di Rama do të qeverisë veten. Me sa duket po. Fevzi lam në një se kemi edhe një. Kjo është që ti ku ishe në udhtim tani herë në fundit? Turkmenistan. Turkmenistani Fevzi me Turqinë është afër. Është 4 orë nga Turqia me avion. Nga Turqia? Po. Larg nga Turqia? Po. Po pse quhet Turkmenistan? Po sepse një pjesë të Republikave të Azisë Qendrore janë turkmene. Po. Domethënë Kazakistani, Kirgistani, Uzbekistani, Turkmenistani, Azerbajxhani janë vende turkike, ndërkohë që ka një përzierje të vogël me mongolët, po origjina e tyre është nga fiset selgjuke. Sa popullat të ishën e të Fevzi? 7 milion banor, gjusëm milioni kilometra katëror, do më thënë 20 fishi i Shqipëris. 20 e më shumë nga Shqipëria dhe 7 milion, shumë se Shqipëria dhe fuqia e tret e gazit në botë. Diktature e fort? E dytë ambaskores veriut në botë. E dytë ambaskores veriut ishte kjo? Po. Pashë më bëri përshtypje di pse ta voto këto se ti tani udhëton, kam vetëm në një shtet pashkuar. Po, ka shumë. Dhe duket sikur na bën me dorë. Ka shumë. Po. Ke sa ke akoma? Po, un kam, ky ishte se kam harruar, ky ishte shteti 152 mos gaboj që shoh, po shtete me gjithë territoret diskutuara, jo vetëm. Sa kemi gjithsesi se po OKB-ja ka 196 plus ca vëzhgues, se për shembull Kosovën. Po OKB-n, po OKB-n janë më shumë. OKB-n bën rreth 1214 me gjithë territoret e. Ti pas ke edhe 165. Po, afërsisht po. Po, vetë një 20 shtete. 20 shtete i ka. Edhe ndonjëherë që mund të bien Fevzi, po. Ka 20 shtete dhe mund mos vesh orë. 20 shtete i ka vetëm Oqeania ylli. Aty më di pse më bëri përshtypje mua kjo që kishte po, tani ti, kishin ngritur shumë monumente të Florinta. A po, mund të na i paraqitni monumente të tani një tradit. Monumente të Florinta, jo fjalimin e këtij. Ja, shiko. Këto monumente të Florinta Fevzit kujt janë? Ky është presidenti themelus i Turkmenistanit, Niaziev, i cili i ngriti vetes një monument floriri, kur ishte gjallë, dhe një të dytë që sa jetoi ky bashkë me monumentin e Florint? 16 vjet. Ë? 16 vjet president. 16 vjet president e shkon. Ai mori një kaq sa po shkon Rama. Dhe shikonte edhe monumentin e vetë, vinte e shikonte. Po, dhe vendos. Mori dhe një vuri dhe një rregull që presidenti në Turkmenistan zgjidhej një herë për gjithë jetën. Nuk e arëzuan, si legjistërizuan. Jo, kur ky vdiq 2006-ën, zëvendës presidenti i tij u bë ai president. U bë president, është tani ky? Bëri monument dhe ky? Jo, ai bëri monument vetes, po me qenë e kemi monumentin tjetër të... Ai ka ipur mbi një shkëmb të madh me poari. Ipi në shkëmb. Sepse ja është, është ai atje në majtë shkëmbit. Ore, sikur duket ai vetë pak më poshtë si foto. Nuk mund të duket Fevzi? Duket Maja. Vetëm Maja. Duket ai nuk mund ta bënte monumentin më të madh se themelusi i Turkmenistanit.